Përshëndetje të nderuar shikues, mirë se erdhët edhe sot në magazinën Info Plus. Do ta nisim sot me lajmin e fundit, pasi merret vesh se një makinë e ka goditur një prokurore të shtetit në Pej, derisa është lërguar më një herë nga vendi i ngjarjes. Do të jemi tani drejt për drejt me Shkodran Iqçin, zëdhënësin e prokurorisë themelore të Pejës për më shumë detaje. Zotrin Iqçi, përshëndetje nga studio. Përshëndetje edhe për ju. Atëherë, një prokurore e shtetit është goditur nga një makinë e cila është larguar më njëherë nga vendi i ngjarjes, kështu ishte informacioni i fundit. A ka arritur policia, a ka informacione shtesë lidhur me këtë ngjarje, se si ka ndodhur, si është prokuroria në fakt dhe është identifikuar personi që e ka goditur me makinë? Realisht, prokuroria e shtetit ka qenë me një seancë gjysore, me pas përfundimit të seancës, duke dalë nga gjykata, në zebra është goditur nga një veturë, e cila ka ikur nga vendi ngjarjes, ndërkësë prokuroria është dërguar me njerë në spitalin Rajnal të Pezë nga shuperi i prokurorisë. Për fatë keshë, prokuroria ka pësuar disa lëndime, ndërkësë prokuroria themelore në Pejnë, koordinim me policinë e Kosovës, janë intenzivisht duke punuar që personi i dyshuar të arrestohet dhe të merren veprimet ligjore ndaj tij. Për çfarë dyshime është bëhet fjalë si fillim? A mund të jetë kjo e ndërlidhur me punën e saj apo mbase mund të jetë aksidentale? Nuk mund të lëshohemi sa i përket motive, për shkak se personi që ka kryer këtë vepër penale është në arrati. Derisa të merren veprimet hetimore dhe ndryshohen disa rrethana, atë do të dalë me një qëndrim se si ka ndodhur kjo çështje. Ajo që është shqetësuese është se personi që ka goditur prokurorën duke të kaluar rrugën e zebra, nuk është ndalur në vendin e ngjarjes dhe ka ikur nga vendi i ngjarjes. Ndërkësh prokuroria, pasi që është dërguar në spitalin Rajnal të Pejës, ka kryer ekzaminimet mjekësore dhe për fatë mirë gjendja e saj shëndetësore është stabile për momentin. Ndërkësh, siç e thashë më herët, janë duke punuar intensivisht prokuroria dhe policia që personi dyshuar të arrestohet. Mirë, zotrin Iqçi, unë ju falenderoj për këto informacione. Faleminderit edhe juve. Ndërkohë, të nderuar shikues, presidenti i Shqipërisë Ilir Meta vjen sonte për vizitë në Kosovë me rastin e përmbylljes së mandatit të tij. Presidenti Osmani do ta pres nesër presidentin Meta me ceremonitë më të larta shtetërore. Policia ka njoftuar se Meta do të jetë i shoqëruar nga një delegacion dhe sot do të bëjë ndërprerje të përkohshme të qarkullimit të trafikut në disa segmente rrugore ku pritet të kalojë eskorta. E të dielën, ceremonia e kalimit të detyrës nga Ilir Meta tek presidenti i ri Bajram Begaj pritet të nisë në orën 18 në kuvendin e Shqipërisë. E në Tiranë, të ndruar shikues, kuvendi shqiptar sot pritet ta votoj projekt rezolutën me cilën synohet të hidhen poshtë pretendimet për trafikim të paligjshëm të organeve nga Ushtria Qlirimtare e Kosovës, të cilat i kishte sjell në një raport të senatori Dik Marti. Kryeministri i Shqipërisë Edi Rama ka akuzuar Partinë Demokratike të Shqipërisë se janë ata që sot bëhen si patriotë të mdhenjë e ja kanë ngulur thikën Kosovës përgjatë historisë. Dik Marti, a keni hapur rrugën ju? Dhe po kështu hajdeni këtu dhe thoni çfarë mendoni ju për Hashim Thaçin? Është mirë aty ku është mbut. Këto shikoni ju. Sepse fikat që ju i keni ngulur Kosovës nga dita e parë, duke masakruar Ushtrinë Qlirimtare të Kosovës, si terrorist, si marksist-leninist e si dreqi me të birin, deri në ditën e fundit, duke ngritur fikën dhe duke ngulur mund gjoks presidentit Kosovës, i përkasi historisë, ju as nuk i shlyeni dot, as nuk i shbëri dot, as nuk i mbuloni dot. Historia do të tregoj se ju, patriotët e mëdhej, jeni në fakt thika në shpinën e Kosovës. Dhe kështu keni qenë gjithmonë, dhe kështu do mbeteni, sepse bishti i shtrëmbër nuk drejtohet. Prandaj ky parlament, burrat dhe gratë me integritet, që nuk e fusin kokën si strucin në rërë, nuk mund të kemë asnjë ngurrim për të folur qartë dhe fort dhe për të votuar. Makineria ushtarake serbe urdhëruar nga Slobodan Milošević ka kryer genocid, ka kryer spastrim etnik në Kosovë. 1600 persona janë ende pavar, edhe sot që flasim. Dënimi genocidit serb-Kosovë nuk ka për qëllim për të mbetur pengje të së shkuarës së dhimshme, po për t'i hapur rrugën të ardhmes, që nuk mund t'jetë e paqtë, as e begat për rajonin
pa u shëruar plagët e një lufte që shqiptarët nuk e kanë nisur, por e kanë psuar. Çdo qëndrim tjetër ndaj Serbisë. Do të shkojmë tani drejt për drejt të ndëruar shikues në Tiranë te kolegu Denion Drenika. Denion, përshëndetje, a ka kaluar ende rezoluta e propozuar nga Partia Socialiste atje? Jo, Blerë, ende nuk ka kaluar, pritet të përfundoj rendi i ditës dhe besoj shumë të paktën sipas kontakteve që kam me deputet ndryshëm, kjo mund të ndodhë rreth orës 20 ose diçka më vonë. Arsyeja është sepse rendi i ditës ka pasur shumë çështje në diskutim dhe pasi të përfundojnë të gjitha këto diskutime, bëhet rreth 10 minuta pushim dhe mandej kalon në proces të votimit. Po, Denion, a mund të flasim pak më tepër se çka përmban rezoluta e propozuar nga Partia Socialiste dhe pak për kundërshtitë dhe debatet e ashpra që kanë qenë ndërmjet pozitës dhe opozitës kur është diskutuar kjo rezolutë në Kuvendin e Shqipërisë? Rezoluta është përqendruar në hedhjen poshtë të pretendimeve të senatorit Zyrtaran Dik Marti dhe të Këshillit të Evropës për kinse krime lufte të ushtrit shqiptar të Kosovës apo trafik të organeve njerëzore. Debati është përqendruar nga Partia Demokratike Opozitare në çështjen e përfshirjes me do e mos në rezolut të genocidit serb në Kosovë. Në fakt kjo ka qenë, pra genocidit serb në Kosovë ka qenë çështja që i ka ndarë palët në debatin e sotëm. Është për të theksuar se pavarësisht pikë mbështetjes së plotë për Kosovën dhe për shqiptarët, kjo ndarje ka bërë ata që të lëshojnë akuzën ndaj njëri tjetrit, madje se cili sosh ka qenë më me thik pas shpine ndaj Kosovës. Ne e dëgjuam kryeministrin Edi Rama, ndërkohë që para arsi i tij Sali Berisha tha që pikërisht zoti Rama është njeriu që e futi në kurth Hashim Thaçin nëpërmjet linjës sipas zotit Berisha Tiranë, Kremlin, Beograd. Zoti Berisha tha gjithashtu se kryeministri Rama nxiti e futi në një qertu zotin Thaçi për të quajtur ndryshim të kufive në Ballkan dhe kjo ka qenë një arsye se pse ai shkoi në Hag. Të njëjtën akuzë zoti Berisha e bëri prapë për zotin Rama për të gjithë udhëheqjen e ushtrisë qytetare të Kosovës. Partia Socialiste ka qenë e qartë që disa rezolutat miratuara ndër vite nga Kuvendi i Shqipërisë e kanë mbështetur Kosovën në mënyrën më absolute dhe nuk kanë dyshim, por tash është koha që të bëhet një rezolut dhe që Këshilli i Evropës të kërkoj fali për akuzat e pretenduara të senatorit Marti. Blerë. Denion, duke qenë se kjo rezolut është propozuar nga Partia Socialiste dhe duke i parë akuzat e ashpra ndërmjet pozitës dhe opozitës atje, a do ta votojnë edhe opozita këtë rezolut? Cili është qëndrimi i tyre në fund kur vije puna e votimit? Tradita e Kuvendit të Shqipërisë ka treguar se të gjitha çështjet që lidhen me Kosovën, pavarësisht dallimeve, pavarësisht ankesave procedurale, pavarësisht ndarjeve apo kundërshtive, qoftë edhe akuzave, rezolutat për Kosovën apo çështja e Kosovës gjithmonë është miratuar një zëri. Mirë, Denion, unë të falenderoj, sigurisht do të jemi bashkë në RTK edhe në orën 19:30 dhe do të shohim nëse kjo rezolutë do t'i merr votat e nevojshme për të kaluar në Kuvendin e Shqipërisë. E ndërkohë të ndëruar shikues, edhe Kuvendi i Kosovës qysh prej mëngjesit është mbledhur në një seancë me një varg pikash të rendit të ditës, madje edhe në këto momente Kuvendi është diskutuar, ndërkohë që ju mund ta ndiqni në RTK3. E gjatë seancës së paraditës, ligjvënësit në pjesën e paraditës pra miratuan ligjin për marrëveshjen për financimin e studimit të fizibilitetit dhe projekti DES për linjën hekurudhore Prishtinë-Durrës. Gjithashtu deputetët e kanë miratuar buxhetin e komisionit hetimor parlamentar lidhur me procesin e vendimarrjes në sektorin e energjisë për periudhën 2006-2022 në nivelin legislativ, ekzekutiv, regulator dhe në ndërmarje publike me shumën prej 23.720 euro. Ndërkohë, kryeministri Kurti, duke folur në Kuvend për situatën energjetike dhe paralajmërimin për një krizë të re, tha se përmes subvencionimit të disa konsumatorëve synojnë ta ulin shpenzimin e energjisë elektrike. Albin Kurti tha se po përgatisi një masë për t'u dalë në ndihmë një shtrese të konsumatorëve shtëpiak. Në pikën e fundit të rendit të ditës është debati parlamentar për liberalizimin e vizave. Do t'i ndjekim në vazhdim deklaratat gjatë pjesës së parë të seancës së Kuvendit të Kosovës. Gjatë këtyre muajve, Ministria është duke përgatitur edhe një masë për eficiencë të energjisë për konsumatorët shtëpiak. Përmes subvencioneve do të ndihmohen konsumatorët që të ulin shpenzimet e energjisë elektrike. Ndihma më e madhe do të koncentrohet te rastet e skemës sociale dhe te rastet të cilët janë në nevojë, mirëpo nuk janë të përfshira në skemë sociale. Me këtë ndërhyrje në eficiencë, synojmë që konsumatorët të ulin shpenzimet e gjithashtu edhe ta kursejnë gjepin e tyre.
Ata bëjnë një pyetje sinqerta, ai kira pishmon që ke pengua investimin në Kosovën e Re 500 megawatt. A e kështë pranusha të investim, te a kea bazë ju të krejtë ju që jeni këto. Ju pëthuni kini investime në gjenerim me Shqiprinë. Unë e kom një problem ma fatë shkurtër. A kini marveshje, edhe sana sigurën e jo marveshje në këtë dimer, që nëse kanë të pricë ata mos me lëshu në tregë, ndërkëmtarë, po me morë në atë partë. Ne kemi dakordim me disë Qeverisë Republikës Kosovës dhe Qeverisë Republikës Shqipërisë edhe për këmbim. Dhe tashmë jemi duke funksionalizuar këtë dhe drejtori i KEK-ut edhe i KESH-it janë në kontakt të përditshëm. Pra, jemi duke punuar për ta shfrytzuar maksimalisht interkoneksionin ekzistues. Sa i përket gaz sjellësit, ai nuk do të kishte fare të bënte me këtë dimër. Shumë e shumë vjet do të kalonin për atë gaz sjellës. Mirë po, ne i kemi në remont njësitë të caktuara dhe po e bëjmë maksimumin me gjendjen dhe mekanizmat që i kemi trashëguar. Sa i përket kontur globalit, unë edhe më tej mbaj të njëjtin qëndrim se ka qenë një kontratë pafavorshme për Kosovën. E ndërkohë në Prishtinë ka nisur punimet forumi i solareve që promovon investimet në energji të ripërtrishme. Ministri Artane Rizvanolli tha se kanë punuar intenzivisht në hartim të ligjit për energji të ripërtrishme, ndërsa specialisti menaxhimit të projekteve të energjisë në USAID, Edmond Shyti, tha se avancimet teknologjike e kanë bërë më konkurruese energjinë ripërtrishme, e cila ndikon në fuqinë energjetike dhe krijon vende pune. Këtë vit kemi iniciuar përgatitjet për një strategji të re energjetike. Kjo strategji fokusohet në një depozitim të kapaciteteve të rinovueshme, masat e eficiencës e energjisë dhe bashkëpunimit rajonal për të garantuar sigurinë e furnizimit me energji elektrike. Me fjalë të tjera, dekarbonizimi përbën rrugën e re energjetike të Kosovës. Brenda 10 viteve, ne planifikojmë të prodhojmë 1400 megawatt kapacitete të reja të energjisë së rinovueshme. Zhvillimi i gjeneratorëve vegjël solar në veçantë mund të ketë një ndikim enorm. Mund të shtojë mundësi për investime kapitale dhe të ofrojë burim me kosto të ulët të rrymës elektrike si për konsumator, po ashtu edhe për biznise. Po ashtu, çdo ditë më tepër mund të luajë një rol të rëndësishëm në sigurimin e furnizimit afatgjatë dhe të qëndrueshëm energjisë në Kosovë. Të qenit një konsumator solar, një entitet që prodhon dhe konsumon rrymë elektrike, jo vetëm se ul koston e të bërit biznes apo të banimit, por edhe ul kërkesën e përgjithshme për energji në vend. Me këtë lirohet furnizimi me rrymë për të tjerët. Kosova dhe Luksemburgu kanë nënshkruar marveshje bashkëpunimi për zhvillim si dhe memorandum e mirëkuptimi për zbatimin e marveshjes. Fushat që do të përkrahen përmes kësaj marveshje përfshin arsimin, shëndetësinë, rritjen ekonomike dhe fushën e inovacionit, ndërsa fondi për këtë marveshje arrin vlerën prej 35 milion eurosh për 3 vite. Me marveshjen dy palqe mes Kosovës dhe Luksemburgit, po e vendosim kornizën e përbashkët përsa e përket bashkëpunimit për zhvillim mbase përgjatë gjithë dekadës. Edhe pse memorandumi përcakton fondet vetëm për periudhën 2023-2025 dhe janë projekte që janë zgjedhur për intervenim në Kosovë dhe të financuara nga Dukati i Madh i Luksemburgut. Të dy këto marveshje apo dokumente janë vazhdimësi e përkrojes së madhe që Republika Kosovës ka pasur në kuadrë të bashkëpunimit për zhvillim me Dukatin e Madh Luksemburgut. Kjo marveshje bashkëpunimi që sa po nëshkruam së bashko me kryeministrin e parë, Bislimi Bulan, vitin 2023 deri në 2025 me një buxhet të përgjithshëm prej 35 milion euro, që është një rritje me konsiderueshme krahasuar me periudhën paraprake. Kjo thekson rëndësi që Luksemburgi i kushton zhvillimi social dhe ekonomik të Kosovës në mbështetje son për Kosovën në rrugëtimin e saj evropian. Ju sjellim tani të nderuar shikues lajmet e fundit sa i takon pandemisë. Vetëm brenda 24 orëve të fundit edhe 2 persona e kanë humbur jetën nga COVID-19, derisa janë shënuar edhe 1440 raste pozitive. Ministria e Shëndetësisë ka njoftuar se numri i rasteve aktive me koronavirus ka arritur në 8712, ndërsa vazhdon apeli që qytetarët të vaksinohen.
E pikrisht në orën 17 të ndëruar shikues, ishte para parë që të niste një konferencë për media e zëvendës ministrës së shëndetësisë Dafina Gegja dhe sigurisht sa po të nisë konferenca ne do ta transmetojmë drejt për drejt. E ndërkohë ju sjelli një blok me lajme nga kultura, është mbajtur konferenca për media me rastin e hapjes zyrtare të manifesta 14 Prishtina, me çfarë është shpallur edhe programi plot i edicionit të 14 të manifestës bienales nomade evropiane. Drejtoresha e manifestës, Hedvig Fijan, tha se në Prishtinë kanë punuar në zhvillimin e një ndryshimi radikal në politikat e bienales. Ky edicion i 14 si pasaj tregon se për herë të parë bienalja ndodhet në Ballkanin Perëndimor dhe janë krenar që të prezantojnë 103 pjesëmarrës nga 13 vende. E po sot ka nisur në Prishtinë edicioni i dytë i festivalit të ndërkombëtar të operas Ram Lahaj International Opera Festival. Tenori Ram Lahaj tha se qëllimi i organizimit të këtij festivali është promovimi i artit operistik në Kosovë dhe mbështetja për talentet e rinj. Është imazhi që ne po mundohemi në çdo lloj forme dhe secilin fushën e vet me promovu në formën që Kosova është në fakt, jo në atë që ka servohet prej sigurisht prej fqinve, sigurisht për të dëmtu imazhin e Kosovës. Ju sjellim tani një blok me lajme nga bota. Tubacioni i gazit Nord Stream 1 ka nisur furnizimet me gaz pas ndërprerjes së 10 ditore për shkak të mirëmbajtjes. Komisioni Evropian u ka bërë thirrje vendeve që ta zvoglojnë përdorimin e gazit në masën prej 15% brenda 7 muajve të ardhshëm. Rusia ka filluar që të furnizoj Evropën me gaz në përmjet tubacionit më të madh të njohur si Nord Stream 1 pas një ndërprerjeje 10 ditore për shkak të mirëmbajtjes. Një zëdhënësi këti tubacioni ka thënë se furnizimet kanë nisur me vetëm 20% të kapacitetit. E dje, Komisioni Evropian u ka bërë thirrje vendeve që ta zvoglojnë përdorimin e gazit në masën 15% brenda 7 muajve të ardhshëm në rast se Rusia ndërprejnë furnizimet me gaz. Ka ekzistuar frika se Moska nuk do të rifiloj dërgimin e gazit si përgjigje ndaj sankcioneve të Bashkimit Evropian për shkak të luftës në Ukrainë. Megjithatë, presidenti rus Vladimir Putin ka thënë se kompania shtetërore e gazit Gazprom do t'i përmbush obligimet kontraktuale. Gjermania ka qenë importuesi më i madh në vitin 2020, por që tani më ka zvogluar varësinë nga gazi rus nga 55 në 35%. Duket se Gjermania dëshiron të ndërpret në tërësi përdorimin e gazit nga Rusia. Një vit e gjysmë pas ju emrua si kreu i pasgjedhur i një qeverie unitetit të Italisë, Mario Draghi ka dhënë dorëheqjen si kryeministër. Kryeministri italian Mario Draghi mori një duar të rëkitje të gjatë nga politikanët në dhomën e ullët të parlamentit të ejtën, teksa përgaditej të shpalte synimin e tij për të dhënë dorëheqjen. I shefi i Bankës Qendrore Evropiane, i cili u duk i befasuar kur mori një përkrahje të tillë, tha me shaka se edhe bankierëve u preken zemra ndonjëherë, ndërsa duart rëkitjet mbaruan. Draghi i pasgjedhur, i cili ka udhëhequr një koalicion të gjerë 18 muaj, më vonë dha dorëheqjen e tij në një takim me presidentin Sergio Mattarella. Zyra e presidentit Mattarella tha se kreu i shtetit e kishte marrë parasysh dorëheqjen dhe i kërkoi Draghit të qëndronte në detyrën e kryetarit. Koalicioni i Draghit u shpërbë të mërkurën, kur tre nga partnerët e tij kryesor hodhën poshtë një votbesim që ai kishte thirrur në përpjekje për t'i dhënë fund ndarjeve dhe për të rinovuar aleancën e tyre të përqarë. Të nderuar shikues, qëndroni me InfoPlus dhe RTK-n, sepse vetëm pas pak do ta transmetojmë konferencën për mediat paralajmëruar nga zëvendës ministrja e shëndetësisë Dafina Gegja. Gjithashtu do ta transmetojmë drejt për drejt edhe konferencën e përbashkët të kreut të Prishtinës për Parim Rama dhe kreut të Tiranës Erion Veliaj, i cili sot do ta merr qelësin e Prishtinës. Ju falenderoj për vëmendjen. Miru pafshim.